idolën tonë, ju përshëndesim me njëra tjetra. Erdhën tonë plas i vaj. Ishin tonë të rrumullak dhe unë i thash, si që ishen, mes plotëve tonë, dhe i thash, u preka shumë alonë, si tonë, se njerëz jenë nga të fundë fundit, por, ajo që ju prëmë të ju dhe familjarëve tu, ja shumë dhe bajtë shmosin që ju të shkoni sa ma shpet pra në gjithë familjës të ndonë. Do bëhen copash.